Co konejem paki, že vidíš, mám ten portmolve se. Vai. Nesam. Tredi njo, vrlo. Ako sam se imam pasim zemlja. I njo bloku. En, a i laj bira. Vidje. A tuk šu naj koši jo. Fajn, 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 fajn. Tuk šu njo, vzdi kočeš. Ko ne jam, vzdi koš tjetan. Kus je to kšir? Zdi, bil se, ja... Amo njer bil faj din pes, ta nikit ni me luk se ne djem. Bok faj din vej. Jo, bok faj din vej. Pse? Ok. E nisi zgiv? Nisi! Unë dhe e një pak për vid, për live. Se kur shtë mbu live për në kohë në one v one, në këtë të në dhe. Na shta këm stres, na shta këm stres. A të qatë për të në mështë. O, shë që më lëshu. Pak, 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 dika, dika. E hu parë në dhe. A një dhe, së e keni bëllë fojtë në djemë? Dhe në e. Na parë në djemë që zgota në... Këtë janë live. E nësë... Lojë në djemë të me bu ka 2-3 urë. E na e bojnë ka 20 minuta. Ne po vëllam, që ato e vëllamere ka 200 ura me. Ka për ura me. Jo, për e shumë për një e djema. Po e di aty kur pa shku mu minut me qitë flit e soqi. Ka i gore, i gore. To u zanë në bëti. Shumë të dua, dhe ty edhe një që të të shqit e një që të shqejtë. Kena me bubë, kur të akumë, në e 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 akumë. Dime na të më kërë, dime! Dime na, dime! E, bu, jam, shmë në me njëti me bubë, që të e koshim darkë shpim për i njëve. E ty ku të rranë! Ure ty, ati ku të kamen, në maholë! Një maholë, mani! Ju më shfarë, ju më shfarë të maholë të në hyjë me mërë të këmë! E ki në dhe... E ki të jenë në tretin kata, bu! Ti e kitë porën. Dytin! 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 Ako ma rrugë birë se këtë një më të shkëm atë! Evel! Po vi po të tiri birë, atë vi të tiri. Shka se rrëm. Po një me këm? Po se rrëm për ma dhëmë. Mo se gjurëm, këtëtën të shtanë. Mo se gjurëm, këtëtën të shtanë. A të këshirë në e kësh? Një zara. O të të e qyre në zara dhjumë në të pas kërri të më ka shku brinda vërë. Këtu e në zemi, a thaj lidri. Dhejmë të asë në zemi, ta një pesë një një për një mes, ka po. Po. Ja, për një me e më pëlluj që të është. Ja, zara zara eni. Pesë në zemi. Kjo veç pak në zemi e. Zemi e para. Zemi e para. Uuuu. A gjenë edhe me kënë ushtrujmë, e nësë? Me buta. Edhe me kapitin. Edhe me jënë hutin. Edhe me lënë ordin. Ma se gjumë, në këta. Pa më shke në irë, e në ju në dritë, jollo. A po, pse? Edhe mu më shke në ka njëre. Parë zonë një hërë. A po, he, si femën. Po, po, shtjela, pa, sa, momi. E, vë, adin, atu e nësë këshu maj kutin kjo se nga për murej. E, një. E pëse bire postove atë fëtë në Instagram, si e du shtetë vishajtë. E ki qitë vish shtyren këtu. Të e putë në ajkër, no birë ma mirë heke se buho shua. Birë, më kamera që ashtë të pëmdojnë. Sa me ju vërë. A me ti, ka me që, të i qitë, ati për të nëjtë, ashtë për. Të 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 të
Më së mëtni? O, për shëbë e bilë nëse se sheni. A e dina ta që atë kjo? Më së mëtni, të lutëm, djem. Ishpa. A e dina ta që atë që kjo? Ti me ty. Jo, kodër me ty. O, se në zemi, jo, birë, po të shmi. Dy një mërë, dy një për e nesin. O, në zemi, në zemi. O, se kjo pak në zemi, tani. Tani është të rasi istë të vërtetës. Mo, se gjurë. Ikë shumë se të da mbledhin beshin, mos për shumë se të presim beshin. E bre mo. E fitove, hajde ta shlyva për një mesh. Dil me të. Hajde. E fitoja. Me këtu vëm. Aji, po s'ka me këshyru kërkusht lojvin. Që se këshyru, apet një të vjet. Ja me pa lag. Po për e birë video. Po e bë një blokën. Komfort të shumët. Po e bë. A? A të mërë e kejin? Së në ki? E kejin lëshën tari? Ju! Ja! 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 Dil be back to hobi? Ate mo e në ku i bre? Dil back to hobi! Ate mo! Mo bre, o litri! Po të një map tjetër? Back to! Ma së të gjuj. Se ta është të rast t'i së vërtetës. Ma së të gjuj. Ma së të gjuj. Unë e fjallë të vishti bejtës. E të bejtës. E fillon së shpen. Po së po mëse. Jo më baj. Ma ure të më baj. Ta në reja dhe tezën. Bish, ti, si që a thuj o bejtën. Për thëmë vërtetën, ju si ti që e vish rrana dhe e full për beretën, po ti si si gjithë. Po kjo bish, ti e vish majmur. Kjo së ime po build fight, kjo ime po freestyle. Freestyle, freestyle, me! Dëmë gjuni, ja ki kallu dëmë gjunit, bro. Rruga po tërë kapa kapa dhe ajë. Po ndje me që të shëtë rruga po tërë kapa kapa dhe ajë. Ti bërë neve se një që të rrujo. E nëse së të jena i gjallë ti dështë rruma që atë e një mblë. Ja, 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 O vi shkom qef pak frikil një njës ta një Do pak o o o o o o o lujta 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 o o o o Hajde hajde të të pojde O ma shprojnje lidrë Lidrë dhe ki gjujti Rasti së vërtis E pse lidrë më rruke? Aji më zbabraj gole bir Një shild me qa heka Ka par një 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 Tiri, tiri me një shizë, në nefit në lukë. Oh, ja, ke kajtë atë në. Ola, si tira. A të sa një shizë dhe nesë? Po, ku ti një shizë? Peste një ove. Peste një ove. Peste një ove. Hajde, lunja, 0-0. E, ndi gjenë që të nga pengojnë të bitë. O bre, në që i të bukë. Se ati që u shtëtën. O shtë në ki drejtë. Jo, s'kom drejtë. S'kom dhe të fajtë drejtë, ove. Tut në po, tut në po një arpë mund qitë në altoni me gjujtë. Ju me një arsë të janë e qitë. Mo, të gjujtë, unë 4-7. Fajtë. O, litë bre, po. Metëm. Rasti së vërtetës. En, dil gjenë që se na pengojmë ty en. Se ati që është të njërë më në menesit pengojmë, dil. Koncentra u ma shumë.
Mos se dujem për tonë të ka prejtë. Jeni në o pisha. Që e pish? Varian, varian. Valo pish. Valo shë të kreativin që je. Kena lujt në arë të da pëndë, jena. Ku, që që e bish edhe 20 minuta kryet. Kome në i 40. Dillin, dillin, sa s'kom i, dillin. A, që mëre? Po dillin, sa dhe 20 minuta, a një jash, mëre. Ashtë të rëllet, ashtë të kështë të vini me dojë. Jo, lasti nga me dojë nga dhe nesër. Tërka të rëllet një luka dhe nesër zdojë. Gjithë se buon diku 10 minuta edhe, a 5 tani. Isha dojë dhe i me ndru skini, po tani së mbën me kin. Ishtë të va që një vë. Do me ditë të rëllet. Së problem në shkëm? Kira sot alë bënë, kamër mësë të manë përshonë. Ja njëzë, kësë snollet atë. Snollet. E ne strip klabersja. Kus i prishin? O, bre, lo! E ju më një pas shatë zhuzë. Lo! Shatë zhuzë, ka të në kine të bëgën një vanë. A, laj, dësha jenë të hëllë për mod në atë i si pashtë? Zdi, ju dhe që bëgën në s'kina me dollë, shatë zhuzë. S'kina me dollë që jenë të zhuzë, ata? Dushin! O, bre vlo, bre vlo, po ti një vrej inspektejit që jeni të nga pengu? E nga të dzuhore nga. O, bal një vrej. A, ki në jarë shuje tjetër. Hu, shvenina, shvenina të ndështore në hopa së janë një. Shvenin që në hopa, të vrej. A ti se një që në opa se e ki visu e li në stand dhe vesh, për që ta? E dhe vesh tëm. E dhe vesh u s'ki si një në opa për e ki visu e li. Në më në qëpa, pa që një, pa që një, pa që një. E dhe vesh. E dhe vesh. Të po menon që ju të rrgu që një zem. O, ti... Kje ke visu e li në zem, këra po të vesh. Në një në vesh, pa një. Dhe, ata për pa një. Apo dhe një shvekti? O ajo është kur... Kur s'ki të gjuse? O dhe... Kë e kohën? Kë e fnetë të gjuse? O në kia? O dhe ti e kia në midi? A to zhudim, a ok, dhëm. Musë mi që to, pa... Pysh ku dhe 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 dhe. Në me kapi vendi, no, e në, e në, e në. Kure dënë, e dënë, kure dënë, kure dënë, e dënë, e dënë, kure se dënë, se dënë, se dënë. Qështë lovi s'kohë të lovë, të fullë qka mësë. Dëti kinë që e tenë dhe e nësë, ma si pjë pengujnë. Poj, një apet, pa të tërdu me ata pluma, drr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 
Magician to the place invasion. Jedna jedna dolna najhára váš. Oh, bleh!
Ciao, ciao Boomen. Të ka një këshidhina. A i ti, bro, bori s'fan edhe tjela. Jo, jo, li. A një, aj. Jo, se të një palinje. Jo, asë mori zhukë, së kërë ju në temi bënë hajgore, vlo. Gje, së më duj në bërë në në delë bëtë, o, bërë, së duhet, së. Ju në veç, ndruj në më. Në i dhe tjetër, lu në birë. Ahtë. Së luhet, kështë të delë partë, lu. Në kome imi në dëpë. O, së më duj në 1v1 heqë. A, po të. Së një SMG, në kite i masës. Jo, s'po jeni perspektit e vlo. S'po jeni ju, perspektit. Pa që që të bëna, na po dojna një me një. Por budo. Një të budo a ju. Qufta, ne? Që që luftu? U, sas. A ne heni perspektit, na po lujna. A po dhe heni perspektit. Që të një me hit njetën më op, heni perspektit. Ja, dhe një krejt. Mos lujnë një shumë. Ja, futa kek, Allah. Ti lulli i, edhe hina në një map tjetër, se ja futa kek t'i në. Po s'po shtio më vjuan vëdobje. Ej, Dinzy! Ej, Dinzy u hi! Pasha zotin! Dinzy! Oh my god! Kamazi! Dinzy! Boba! Dinzy! Që do mërë u hi majmune? Ej! Din! Qërë dhe boba është da? Fëll, fëll! U hi din zin live, tem! Haj, që në veç për shki din shture, për shki edhe vi prap. Më zdil! Redi, en! Jo be vish s'po hina, më muon. A mënja, po hina po pëgji? Po pëgji, po, po pëgji mobile, kështa, shto, kështu janë njës lojvet. Hajde! Ej, po hina po gjithë mobile, lut në shikon birë. Zil birë. Hajt. Hajde birë, po. Mose dhjim, këtër të shumë, këtër të të shumë, këtër të shumë. E, ma ditë. Rrugëtu silë, katër të shto në në. Sa më shoj t'je, më di se kjo mërë. Së më jene pa ty, më së më shonë shatë. Singi shlingi tingi, rakata pata pa, djel, djel, djel. Po hina pak po bëgji, dhëtë ma gji, e nësi. Shtash është një që shluhët, ollo. Shtash është një që shluhët. Keq këtë dinëzë. Kamena mësu, kamena përër. Së më jene pa që, më së më shonë shatë. Singi shlingi tingi, rakata pata pa, djel, djel, djel. Po hina pa po bëgji, dhëtë ma gji, e nësi. Tivu, tivu, kata. Shtash është një që shluhët, ollo. Qëta që shenit shkët, kejt që këtë dinëzë. Kamena mësu, kamena përër. Së më jene pa që, më të më shonë shatë. Singi shlingi tingi, rakata fatë. Apo më duket, a këna hi, dojet. Kina pa përgjë, let's go. Qëta që shenit që shluhët, ollo. Qëta që shenit shkët, kejt që këtë dinëzë.
I need a backpack.
I need a weapon. Oh, beer. Break the beer, sir. Yeah, I'm sorry, it's so new. I need a weapon. Do the thingy listen. I need a weapon. I need a weapon. I need a weapon. Enemies ahead. Mesalar gibi. Mesalar. Tür. Wow. Boba ama. Saikon bomara. What? Tak, şurada mı hesa oldu da? Sakın değilse. Thank you.
som vem push. Ah, bara som pushar. Ué! Jena apeliuvala libre sta shpëllina po vzi. Suena rey, genial. Какой опошнили? Ой, надо вот этого надо. Пиша пост овер. Ну. Я рука. Слушай, я джил. Я не иди-ка на тебя. Mas eu estou a comer para Se non bravo, non puoi dire. Un bravo è un po' giù, abbiamo, c'è c'è. Adesso non c'è un po' giù, se è un po' giù, tarrete. Se un po' giù, se sta stapina un bravo, vede, se me lo fa un zoom.
Pastora. C'era il re di Pietro, bre. Sta te, sta te, sta. Non dico. Si sposta, ne? Questo. Enemy headers. Я могу Tutun bazı. Tutça piyamar bizim. Oh my god. Diyor ama ne yapalım? Hani diyor. Piyamar bizim. Kapı smeri bu. Io ne ero legge, sto lì portando con lui la mia mente, sto lì. Trippa. Due buone plane. Oh, sì, il drop e le vigno. Papa, papa, papa. Per i rit, papà te te te. Ho poi lui un altro io. No, uno è te e il tuo, adesso. Uno è Nessi e il tuo. Squadra rava, in dosta. Se ti è il mio tuo.
Να, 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 να. Μπορεί να πάω από πολύ μεσότενα. Τώρα. Λεβίνα. Πού δεν πας. Λούνα προ 3, όμως το πολύ ψέδωτε. Από μένα είναι για my fault που ζει αφαρνόητα. Σκρούνι, live chat, my fault που ζει αφαρνόητα. Αγάρ μου βοηθούκα που ζει σε μια καφή να σου φιλούρα. Εδώ φαρνόητα. Εδώ φαρνόητα, εδώ φαρνόητα. Κρίτσι του τσένι, του φούλγι είναι η μοντερατούρα. Άι, στο τελείο. Α, κομπέ, να δεις. Οξύρι με έξι, πλάβος. Αδρεναλίν, μαξιμούν, δερυδέστες. Ω, Λεβίνια. Είναι η κίνηση δρότ που προσφέρα. Αφού να στα στέξα λοιπόν. Σηκώ το σκούλο. Τι ντροπή. Need to get it. Ωκο το κουτο κουτο. Ωκο το αμέ. Ράι Λεβίνιο. Τι ντρόπι. Ω, Λεβίνο, σφαρμπέλ. Σηκώνει τώρα γλωσσίδα. Α! Κρίση που φτάει το φλιώκα. Για μην μπαμπάς μου τι θα κάνει μπαμπάς. Σκούλα και τρόπι. Κουτου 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 κουτου. Μας φέτ. Μας φέτ. Ποτσακέ. Εγώ τι είναι. Κοιμέ μου, κοιμέ, κοιπτά. Ποιο μηνάει το άμα, μάλλη με ζάν. Άρα, δόξα να λέω να... Αν καθώς. Έξω να σα βέτα. Τι νιώ έκαμε στο. Τα σπίγε. Αμα σε το online σπίες. Τι να πω. Εδώ μπορεί. Αγωνί. Μου θα βάλει μια προσνέκ. Σε αυτό και πώς. Ζάτε που μας θα πρόφυγε τη ρομπούλα. Είσαι εδώ. Συγκινά εάν το επί. Κανένα άλλο. Ω, γιατί
sala och du kan låna eller vinna. Tjena Dora. Gå då till Dora. Yes! Level 3! Andra hjärnan. Så jag gemma ska flytta ner. Yes! Silvera. Så jag gemma kolla på. Bootcamp! Yes! Ma prima no, va a seguire la mia linea in corso. Ma non mi trovo in prato e ne esce. Se si può avere una nuova non trovo in prato, se si piace mai la tenesse. Wow, man, I just got a call. Enesse! Ehi, Levinio! Levinio! Acabou o boia. Sabe o que? Acabou o boia. Oh, você fica a porta, salvou. Eu tô com muito morrer. Tu só fica. Ai, que pegada que eu tô com a minha cara. Que tarina breve. Bir nëse fitoj në një lojë qëto, e dhënë që nëse fitoj në një lojë, atëherë u batkon, nëse të një... E dhënë që atëherë u batkon nëse fitoj një lojë qëto? Para aqui. GG my friend. No, I'm not jumping together. I jump with my friend Enes. He's so good. Oh. Cool. Impressive. Oh, impressive. İçeri giriyorum. İçeri giriyorum. Impressive. Get in the car. Get in the car. Get in the car. Man, this is impressive. Eve gir. Eve gir. Kenara çekip kapatalım. Çapat. Çapat gir. Hava yardımını boş verin. Let's go. Hava yardımını boş verin. Hava yardımını boş verelim. Teşekkürler. Teşekkürler. Bon. Teşekkürler. Yo Vespa, Vespa. What's your name? Hello. Çok güzel. Çok güzel Türkiye. Çok güzel Türkiye. Wow, wow. What's your name? Enü. Why? Enü. Enü. My name is Enu. Enu, where's it? Okay, okay. Go subscribe to my YouTube channel. No problem. Okay, okay, where's your name? YouTube name. CCP underline Enu. Okay. CCP. Enemies ahead. Huh? CCP underline Enu. I got supplies. Okay. Okay, okay. I am live now! YouTube, I am live! Stream! Live YouTube? Yes, right oh, now! Oh, nice! Nice, bro! Thank you! I love Turkey!
Impressive. Bombaching Turkey. Where are you from? Okay. I am from Afghanistan, bro. Yes, I love that place too. It's in my heart. You're so far from Kosovo. We're from Kosovo. Kosovo. Oh no, okay, Dink, that's just Kosovo, that's just new in. Okay. Did you subscribe? Where are you from? Albania. Levinia, Albania. Lily! Do you know Levinia? Okay, bro. It's my friend number 4. Whoa, he's so good. Did you subscribe my channel? Okay, bro. And turn on notifications. Because the sub is not counting. This is my friend. Yeah. Number 2. Wow. Number 2. Okay, let's go. We are going to win this match. We are so good. So fucking good. What? We are so fucking good. We are so fucking good. We are so good. No. No, bitch, no. We are good. And must you You bad boy. No. Fuck you too, bro. Hey, stop. Okay, stop. Hey. Stop. We are friends. Where is Rafika? That's some number that I can touch. That's people check. That takes a man. Joysticks. Fuck you, bro. Sticks. And it's the card. I'm not. They are shooting. Not a problem. Number 3, not a problem. Tactics over that. Tactics, come. Rafika, zadej drtalo zomate vinih rakah, eh? We need to be careful. Jua braka, Rafika. Ema, kad ju dvama ti buži? Pobiša. Ale forte kom ju. Do you play Fortnite? Do you play Fortnite? I hate Fortnite. Hey, stop, bro. Fuck you, bitch, number 2, fuck you. Fuck your motherfucker, bitch. Dickhead. Hey, stop, bro, stop. Fuck you. Stop.
Hey, stop. Go fuck your mom with my dick ass shit. I am Afghani. No. Fuck you. Help. Per di kujen. Bamraka. Ti so lozi me bomba. Oh, din pot furt janore. Kur. Ço da? E ti? Ma din shu roke. Enemies ahead. E do skesh tu djos me te tek so do. Ai. Ti, u shkaj ti. Rafiqa bamraka. Rafiqa tata wama. Rafiqa. Ma ga gauri kane guzama. Rafiqa. Rafiqa tata wama. Eh Rafiqa. Mayor tarta. Чуйте, ней! Иди хуян! А на джугу, со что я верю? Ааа! Значит, пик! Чё ты? Enemies ahead! Лайк умру. А я вру, а я ну! Э, ну-ка! О, тут шуты шугай вят! Enemies ahead, hey! This is... Oh my god. Enemies ahead! Hey, Baba. Oh! Hey, wait a. Kill him. Jako morda nam bo gdzieś biła. Mhm. Ti shkon se t'kesh bu t'im për më tërë e shkon se t'fara. Po së më bënë shumë mirë dhe. Lëg. Rafiqa bë amra ka dhe sëri zujtë, Rafiqa ka me zë uvë të nëmë. Po që së vita. There are 9 alive. We're gonna win this. Hello, Rafiqa, how are you? I love Afghanistan. Rafiqa, tata wama. Hello, Rafiqa. Rafiqa, how are you? Masikta, spedin, tu, itin, lakad, eh? Ispiba, say, how are you, can you? Oh, nire. Enemies ahead. Ай, я
Whoa, bir. Hadi de yeni. Beş mu? O Mahfut'u finir. Deka. Mahfut'u. Enemies ahead. Şöyle bir. O di kara dis piba çek. Enemies ahead. Bir ne der ne kara. Deka bir. İş olamına. Oh. Zup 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 Babam diğerleri zıt dizene. O masip işte sevişelen yakamız bro. Uydu kardın. İyi. O teşkiye vagalı, teşkiye vagalı işte. Neyse gord. Bu çok ya taşı diye şeya. Çu promas pem as push. Te dü topem. Oy oy te te şpiya. Aha. Fuck you. Bu çu bu taşı ti duran. Kill me. Taşı ti duran. Çuray! I kill you. Start space. Me a me snojpa? Duhe si ta... Oh, s'ke bre, mo, hajt duhe, hajt, s'ke. Ja, s'ke invajta dhe Man. Lembra?
Levinho. Hey, Levinho, Levinho. Unë s'mu ima me lutëm. Se? Ai gore. A një më portajt a një më një atër këtër duja. Ok. Vish pëmg. Ok. Kjo ma fërt, ha? Një mund. I need a stock. Enemy ahead! Cool, cool! Oh, Ike! What's for me, my boy? What's your name now, baby? Enemies ahead! Enemies ahead. Get your baba. Bravo. For the Galubian. A bombier scope. A drill, pa. A ki në njo, vish në njo mirë kështë. Se ta dropa dhe unë e ty të tiksin maj mirë. Tre, ekë, qiko. Prit. Katër ekës. Bën. Hajde mërë. Ma dropi që t'katër e shmirë? Që që t'u e ki? U po, u se këm pojët. Shumë mirë jam punë. E ki të që t'e tiksin që t'a lash, e ki të? Që shë njerë? Kumëre? Që t'u e në mi e hëtë? A bën? U bë. A e laj? Mhm. Check. Check të të ndo log. Po bojna plan me shkura buka. Por të nojti ko grafikat që ma pashtë se përgjia. Po. A më është ljuj e dhime. E ju me grafika. E kanë bërë shumë për sëni, diqysh.
Merda buta. Birë dhëtë me mnimu pak. Em? Se këshëri ku jam? Levinja po gjungi! Po po të qërë pishë? Ku pishë e Levinja? Unë s'pishë e Levinja. O, që pishë e një onë? I s'ka i krytë. E myta? Tak. Kone e mirat, kone e zumirat për që kjo. Edhe do plume, do plume nove, nove mëdje. So i ki? Kena mi i hëtë, dirë! Kuru, kuru, bre! Kret! Në stani, një shte i kryt. Një shte i kryt edhe ati. Shkun babo. Edhe një orë shati për një këtë, a? Qaj edhe doli janë boba e. Alla illa. No vë më më smutë në akim dhe vjetë. Bu! Hajë që atë. Mirje. Do t'me mor në jonë që të që gjithë ma fejtë e rëzik dhe të smajtë. Që e më njës të kohë të shri furtë. Vëtë veta. Up. Mi mirë. Po mi mirë. Vyq pak, kështu me zo pak. Pe di se nuk e di. Se mu vëj i tri, ma pak po mbjen ka. Eleven. E shku një njerë, një budovë birë, e shku në safari e ka shkru How to Die. A po shkri jo në për tu? Ah.
Salar diye. Hadi şu dört koyayım da bir tane portakal. Deka. Mo. Çıray. Ek buyt. Ya ver dokuma. Hadi. On dim dim. A deka. Veç raz deka bir. Shtrio. S'mana mo shtri. Leso u habita. Yap bir. Ya. So kill zagi on a pass. Ne kotor. GG. Ay, bakayım bu. İşte kriz. Şöyle sen kriz mi? О, эти здесь пас кусков, ой, и в три брова. На свалку.